Mirëmëngjes! Në vazhdimësi të traditës së virtytshmërisë që Time Center ka bërë që në vitin e parë të themelimit, duke shkëmbyer kulturat, duke shkëmbyer dhe gjithëpërfshirë informacionin me student, me universitete, me brande dhe me emra prestigjioz kombëtar dhe ndërkombëtar, duke filluar nga dita e sotshme, një tjetër risi do të bashkohet kësaj virtytshmërie dhe kësaj tradite në institucionin arsimor profesional Time Center. Në bashkëpunim me organizatën Përtej Barrierave, duke filluar nga dita e sotshme, student të ardhur dhe vullnetar të ardhur nga vende të ndryshme të botës do t'i bashkangjiten të gjitha programeve tona, cikleve, programeve të studimit dhe kurseve për të shkëmbyer kultura. Do të bëjmë aktivitete të ndryshme, do të bëjmë nisma të ndryshme, do ndajmë kultura, do të bëjmë intervista, do të bëjmë bashkëbisedime dhe do të bëjmë projekte të ndryshme. E gjitha për ata dhe të vetmit, dritën e syrit, besimin tuaj, të panegociueshmit tanë, nxënësit tanë, fëmijët tanë. Na pret një sezon i ri duke filluar nga 1 shtatori. Do të jetë një sezon që do të ketë risi pa fund. Ju rikujtoj që deri në datën 31 gusht ne vazhdojmë me kampin veror, deri në datën 31 gusht është oferta e regjistrimeve për të gjitha ciklet, kurset dhe programet tona të studimit. Vazhdojnë regjistrimet për ciklin çerdhe, kopsht, parashkollor, programin e studimit passhkollor, kurset profesionale, gjuhët e huaja, informatik, arte, sporte, argëtim e tjerë. Duke filluar nga shtatori, të gjitha çmimet do të rriten. Shkëmbeni kulturat në Time Center, themi përshëndetje gjithë botës nga Time Center. Jemi Time Center, jemi ëndrra më e bukur. Zgjidhni standardin, zgjidhni cilësinë, zgjidhni për fëmijën tuaj. Zgjedhja juaj sot përcakton të ardhmen e fëmijës suaj nesër. Faleminderit.